Atëherë, mua së pari më vjen mirë që tek ato tre arritjet e këtij mandati nuk konsideruat projektin e portit të ri të Durrësit. Sinqerisht më vjen mirë për një arsye, sepse e konsideroj këtë projekt i cili ka pasur ngjarje problematika. Dhe duke përpara se të parashtroj pyetjen, duhet ju shtroj një diçka tjetër në diskutim. Nëse bëjmë fjalë që të falet taksa e investimit dhe taksa e strehimit që përbëjnë diku te 11%. Dhe duke marrë vlerën absolute të këtij investimi në port, i cili ishte rreth 2.1 miliardë euro. A keni bërë ju një përllogaritje të këtyre taksave prej 231 milion euro që del ky 11% që aktualisht janë duke u falur investitorit, a nuk ishin të nevojshme këto para që të investoheshin në qytet për shërbime dhe të mira? Dhe pyetja e dytë që un kam, a nuk mendoni ju se ka një ngutë për shitjen në ajër të apartamenteve në portin e ri të Durrësit në momentin që vet projekti i portit të Durrësit është aktualisht në gjykatë kushtetuese? Atëherë, për sa i përket pikës parë, doja t'ju sqaroj se ndër arritjet e kryebashkiakës Sako, nuk u la më njanë porti si arritje kryebashkiakës Sako. Porti është një investim i qeverisë në cilën Durrësi është drejt për drejt përfitues i këtij zhvillimi. Nga ana tjetër, duat ju theksoj faktin se shitja apartamenteve në ajër aktualisht në djenin time, duke qenë se nuk është në menaxhim nga Bashkia Durrës, nuk paralizohet, paralizohen disa marrëveshje paraprake për apartamentet brenda çdo kuadri ligjor dhe prapë në djenin ton kjo çështje nuk është gjykatë kushtetuese. Falë se po ju. Nuk e di nga e keni burimin, por... Ka një ankimim faktikisht në gjykatë kushtetuese dhe është duke u pritur për të marrë një vendim në raport me portin e ri të qytetit dhe pavarësisht se nuk duket në pamjen e parë që është një projekt i qeverisë, prapse prak bashkia ka pjesën e vet në mirë menaxhimin dhe mirë funksionimin e të gjithë qytetit të Durrësit, që do të thotë edhe pyetja që unë ju bëra për taksat është një pyetje gjithë e rëndësishme që ju anë shkaluat dhe do kishë jo, dëshirë që jo, unë besoj dhe jam shumë i bindur që përfitimi i qytetarëve të Bashkisë Durrës është gjithë më i lartë se sa niveli taksave. A e keni ju një shifër dhe një afat kohor se kur fillon ky përfitim dhe sa është ky përfitim i qytetarëve të Bashkisë? Ky përfitim është ndër vite, mund t'ju theksoj është në shërbim të qytetarëve. Në portin e ri, në marinën, do të hapen rreth 12.000 vende pune, që nuk janë vetëm vendet e punës së ndërtimit. Bëhet fjalë për menaxhimin, për pastrimin, për hotelerin, për çdo shërbim, hapen rreth 12.000 vende të reja pune. Dhe është një port që do ketë një impakt jo vetëm qytetar, jo vetëm kombëtar, por duke qenë porti më i madh mesdhetar, do rrisë nivelin e turizmit në shifrat konsiderueshme.